Të nderuar televizionistë, përshëndetje, ne vazhdojmë me lajmet këtu në CNN. Sot mbahet festa e Vidovanit në Gazimestan në Kosovë, një event ku mblidhen serbët për të festuar betejën e fushë Kosovës, por që paraprihet gjithmonë nga deklarata që flasin për tensione dhe provokime. Ideal Gola i CNN do të ndjek këtë festë nga afër dhe në këtë moment ne kemi në raportim live nga Graçanica. Ideal, përshëndetje edhe mirë se vjen. Pse gjithë ky tension i paraprir me reagime nga Kurti, nga Petković edhe nga Bashkimi Evropian në lidhje me këtë festë? Përshëndetje edhe për ju në studio. Është e vërtetë që ka pasur deklarata, le të themi, për përmbajtje nga sidomos nga kryeministri i detyrë Albin Kurti, por edhe të gjitha autoritetet këtu në Kosovë, nga institucionet e sigurisë, kjo për faktin se festa e Vidovdanit që për serbët shënon një nga ngjarjet më të rëndësishme në kalendarin e tyre fetar dhe historik, por edhe përdej kujdeses historike dhe deformimit të kësaj dite shpesh shndrohet në skenë të nxitjes së urrëties dhe mesazheve nacionaliste kundër shqiptarëve të Kosovës. Kjo zakonisht bëhet përmes këngëve, përmes bluzave, përmes thirrjeve të tyre. Aktualisht ne jemi pranë manastirit të Graçanicës, ku ka nisur liturgjia që shënon këtë ditë. Ka një pjesëmarrje të konsiderueshme të serbëve që kryesisht jetojnë le të themi në qendër të Kosovës. Gjithashtu kemi parë që nuk ka pasur shumë bluza, le të themi, që do të mund të provokonin situatën. Gjithashtu ka pasur një prezencë të shtuar të policisë së Kosovës, ashtu siç pritej për shkak të planit të tyre operacional. Gjithashtu ka pasur këtu pranë ka edhe përfaqësues të KFOR-it, përfaqësues edhe të organizatave të tjera si OSBE apo EULEX-i. Gjithashtu kemi parë edhe përfaqësues të Inspektoratit Policor të Kosovës, autoriteti që kontrollon dhe heton sjelljet e efektivëve policor, ndoshta këtë për të sjellë qetësi tek serbët të cilët pretendojnë se policia e Kosovës përdor më të tepruar ndaj tyre. Gjithashtu në të vërtetë kemi parë që në Graçanicë, pra në këtë komunën e vogël me shumicë serbe, janë vendosur flamujt serb në shtylla, e cila në të vërtetë është në kundërshtim me një vendim të gjykatës themelore të Prishtinës, e cila ditë më parë nxori një vendim që ndalonte vendosjen e flamujve serb me arsyetimin se Vidovdani nuk ishte një festë zyrtare në Kosovë dhe nuk mund të festohej me flamuj serb. Qytetarët vetë të cilët janë mbledhur nuk kanë pasur shumë flamuj serb në përduar, megjithatë historikisht ose tradicionalisht këtu në Graçanicë nuk ka pasur asnjëherë tensione të theksuar, ato më shumë janë shfaqur në Gazimestan, aty ku mahet le të themi edhe mesha qendrore, por edhe kur ka një tubim më masiv të gjithë serbët që jo vetëm që jetojnë në Kosovë, por që vijnë edhe nga Serbia dhe nga shtete tjera përreth. Ndërkohë, Ideal, pasditja i takon krizës politike në Kosovë. Albin Kurti ka thirrur partitë politike për të gjetur një rrugëzgjidhje për konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, cilat janë pritshmëritë? Në të vërtetë, gjykata kushtetuese ka bërë thirrje që të ketë kompromise dhe mirëbesim në palëve dhe të bëjnë maksimumin që të zhbllokojnë situatën ose ngërçin politike institucional duke konstituuar Kuvendin e Kosovës. Sigurisht kjo nuk ndodhi gjatë ditës së djeshme në seancën që u mbajt, u ndërprej me dakordimin e gjithëve për të mbledhur sërish nesër, po që seanca e nesërme do t'i paraprihet pikërisht nga ky takim i kryeministrit në detyrë Kurti, do të jenë të pranishëm liderët e partive më të mëdha shqiptare të cilët do të shkojnë të Kurti për dëgjuar cilat janë propozimet e tij. Me atë sa kemi mësuar, zotri Kurti nuk ka ndërmend të bëjë ndonjë kompromis të madh siç pretendon opozita në Kosovë, e që ka të bëjë me ndërrimin e kandidaturës së Albolina Haxhiut apo me heqjen dorë nga votimi i fshehtë. Zotri Kurti, siç kemi mësuar, do të propozojë që të ketë një votim pako edhe për nënkryetar, të cili do të zgjidhet menjëherë pas kryeparlamentarit dhe që kështu do të finalizonte përfundimisht seancën konstituive dhe Kuvendi do të mund të konsiderojë konstituuar në mënyrë që palët të mos bllokonin njëra tjetrën kur duhet të votonin kryetarit, pasi edhe aty kërkohen 61 vota, të cilat partitë opozitare nuk i kanë së bashku pa ndihmën e lëvizjes vetëvendosje.
Gjithashtu pritet që kryeministri Kurti të tentoj të bindë që të jap një mundësi votimit të fshetë për Alberinë Haxhiu, duke premtuar që nëse zonja Haxhiu do të dështojë në tentativën e parë, atëherë do ta tërheqë këtë kandidaturë dhe do të shkojë me një emër tjetër. Megjithatë, ky takim është ndoshta paragjykuar që në start nga partitë opozitare, të cilët kanë pasur takime të mëhershme me zotrin Kurti, të cilët thonë se nuk ka qenë në gatishmëri të bëjë kompromise dhe me thënë të drejtën ka pak pritshmëri se mund të ketë ndonjë rezultat, megjithatë do të pritet kur do të fillojë nga ora 16 dhe nëse do të ketë vërtet ndonjë kompromis për të ecur përpara dhe që seanca së dielës mund të jetë e suksesshme, ndërkohë që kujtojmë që vijon tashmë rrjedhja e afatit 30 ditor nga vendimi i gjykatës kushtetuese për të zhbllokuar situatën dhe për të funksionalizuar kuvendin. Megjithatë kemi mungesë që vendimare se çfarë do të ndodhë nëse as 30 ditësh nuk do të ketë një konstituim të kuvendit, pra gjykata nuk ka qenë shumë e qartë në vendimin e saj që potencialisht nëse bllokada vazhdon, atëherë mund të ketë sërish do t'i kërkohet sërish një interpretim gjykatës kushtetuese që do të mund ta zgjaste sërish ndoshta me potencialisht edhe 2 muaj të tjerë gjithë këtë situatë të ngërçit. Unë falenderoj shumë Ideal për informacionin që solla, ne presim që të lidhemi sërish në vazhdim gjatë ditës, ndërkohë të uroj punë të mbarë.